Dëmet e Partisë Demokratike nuk janë vetëm elektorale, por edhe materiale. 8 janari ishte para lajmërimi se situata brenda Shtëpisë Blu nuk do të gjente qetësi. Gjithçka për hir të demokratëve dhe për të bashkuar Partinë Demokratike. Ju falenderoj. 2 muaj pasi arriti ta mbante Selin Lulu Lzim Basha mori goditjen që dukej përfundimtare, dalje në forcë të tretë dhe humbjen jo vetëm për Ball Ramës, por edhe Berishës i cili mori besimin në Shkodër. Zgjidhjen Lulzim Basha nuk e ofron vetëm për të pajtuar me komisionin e rithemelimit, por edhe me të besuarit e ti që i dolën kundër në të dyja mbledhjet e grupit parlamentar të zhvilluara pas 6 marsit. Që Zoti Basha të tërhiqej së bashku me shkaktarin tjetër të problemit ku ndodhet Partia Demokratike, Zotin Berisha. Besoj që gjithkusht do duhet bëj një hapas. Që demokratët të ecin përpara. Zoti Basha ka thënë tim përpara që vjen në dispozicion të çfarëdo lloj zgjidhje. Grupi parlamentar kërkoi të rrecen kryetarit të partisë për të japur rrugën një zgjidhje për Partinë Demokratike. Shpresoj që në gjithçka që thotë të jetë i vërtetë, mos të kemi asnjë rrëshqitje ndaj përgjegjësisë. Kaosi brenda Partisë Demokratike reflektohet më së miri edhe nga gjendja në të cilët ndodhet selia e demokratëve. Lulzim Basha vion të mbaj të blinduar rrugën drejt zyrës së tij, duke i ndryshuar edhe portën partisë. Demokratët duhet të bëjnë disa hapa te hyrjes kryesore për të ngjitur në katin e dytë të kësaj selie, por sërish duhet të kalojnë pengesën në një dere të fortifikuar në pjesën e pasme të godinës qendrore të demokratëve. Ata që i dolën kundër Lulzim Bashës që pas vendimit të 9 shtatorit, duket se nuk kanë më vlerë për Partinë Demokratike. Sa po futesh në katin e parë, ajo që bie në sy është një bibliotekë që mban arkivat e gazetës Rilindja Demokratike. Ajo është hedhur tej në një cep, bashkë me memorien 30 vjeçare të partisë që solli demokracinë në Shqipëri. Të njëjtën fat ka edhe zyra e Forumit Rinor të Demokratëve. Mbyllja e dyerve është shoqëruar edhe me shkrirjen e strukturave të FRPD-s, zgjedhje për të cilat Lulzim Basha premtoi se do t'i mbyllte në nisje të këtij viti. E njohur për vite me radhë si simbol i lirisë, selia e Partisë Demokratike 3 dekada pas rrëzimit të diktaturës komuniste, gjason sot më shumë një bunker që do ta mbrojë banorin e saj nga armiku i jashtëm.